propozim të kryeministrit dekretoi nëni 1 General Brigade Bardyl Murtezan Kolçaku emërohet shefi shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë. Nëni 2 ky dekret hyn në fuqi më njëherë. Dekreti mban numrin 10598 në Tiranë 28/8/2017, Presidenti i Republikës Ilir Meta. Sot ndihem shumë i nderuar dhe i privilegjuar për të ushtruar detyrën e shefit të shtabit të përgjithshëm të forcat armatosura të Republikës së Shqipërisë. Prioritet i punësimit do të jetë vijimi i përmirësimit të kuadrit ligjor, doktrinar në të gjitha nivelet dhe fushat në përputhje me kompetencat dhe përgjegjësitë e forcat armatosura. Vazhdimi i projektit të modernizimit në mënyrë që të rriten kapacitetet operacionale. Fokus do të jetë stërvitja, trajnimi dhe edukimi personelit të forcat armatosura duke shfrytzuar në maksimum të gjithë potencialin njerëzor të tyre. Do ta them dhe ripërsëris se motoja që do të modhej gjatë punës time në drejtim të forcat armatosura të Republikës së Shqipërisë do të jetë detyra nderi adeu. Ky është një nga momentet më të rëndësishme për strukturën tonë ushtarake, por dhe për mbarvajtjen e punës së gjithë burrave dhe grave që punojnë në këtë ambient të rëndësishëm sigurie. General Kolçaku është produkti natyrshëm i karrierës së një ushtaraku shqiptar. Ky ushtarak i kompletuar me 35 vite në uniform ka mbajtur detyra të rëndësishme në strukturat tona, por dhe në shtabe ndërkombëtare. Në këto 4 vite si ministri i mbrojtjes, jam përpjekur gjatë për të kthyer në normalitet forcat tona të armatosura. E nisëm këtë rrugëtim me General Bazon në shtator të vitit 2013, por dhe me shumë ushtarak dhe civil të tjerë. Na u desh një paketë e qartë reformash për ta shpëtuar këtë strukturë nga korrupsioni masiv dhe reputacioni negativ. Por kjo përpjekje e 4 vjeçare pati rrugës edhe pengesat qëllimshme. Për mbi 10 muaj forcat tona të armatosura u lanë qëllimisht pa shef shtabi. Gjej rastin të falenderoj General Bazon për punën e tij të palotshme dhe për bashkëpunimin me mua si ministër i mbrojtjes. Ndërkaq falenderoj kryeministrin Rama dhe presidentin Meta për gatishmërinë e treguar për dekretimin e General Kolçakut. Normaliteti i Republikës së Shqipërisë duhet të jetë dhe është për fatmir sot mbi dëshirat personale. Dua dhe njëherë t'ju uroj të gjithve një nga një suksese, do ta keni gjithmonë mbështetjen time, punë të mbarë dhe Zoti ju ruajt.